Ne marr, plani jam i parë pas pandemisë është me hi mas pari në fakultet, edhe Shumë shumë registru në fakultet edhe me kry shkollën. Po gjatë asaj rrugë nuk besoj, jo besoj ku ka me qene pa mundshme me luon malin edhe mos me vazhdu me ngjitjet mal. Besojmë që pas pandemis, planin që kemi pas për këtë vetë, gjithsesi do ta realizojmë. Kemi me shku në Mont Blanc, është ekspedita e parë, është ekspedita e parë që unë e kom dështu, që është në Francë. Kom qenë pas me diçare ku kom tentu me ngjitë Mont Blancun, për shkak kushteve atmosferike edhe për shkak se trupi ka qenë shumë i dobët me përballu në alcin ditëtor, unë e kom dështu atë ekspeditë edhe ka qenë fillimi i rrugëtimit tem të gjitha këtyn ekspeditave. Por njëkohësisht të kemi planifikuar dhe me ngjitë Matterhornin, që është një majë mjaft sfiduese. Dërmë sfiduese në Evropë. Kështu që kemi një farë plani që besoj që brenda një javë, ose një javë gjysë me ngjitë Matterhornin Mont Blancun, ose Matterhorn Eiger, hala se kemi vendosë sakt. Për Himalaja, ato jenë planet të shka pak matë mdoja, cilat është një prej qëllimeve tona që mrekata të bëhet femna më e re në botë edhe me kalu sfidën Grand Slam. Mirë po, është një projekt shumë i kushtueshëm, dhe thëtë arritja në polin e Veriut dhe polin e Jugut. Personi më i ri në botë që kanë gjithë është një japoneze, në moshë 22 vjeqare, dhe thëtë mrekata një ka 18 vjetë. Nëse do të kemi mundësi të sigurojmë fondacionit, po mendoj që do të realizohet, atëherë ajo është një prej qëllimeve, mirë po po të lidhet edhe me çështje financiare, janë ekspedita shumë të kushtueshme, shikojmë.